mos e lëvdë ato që e ki kundërshtar. Nëse ti un me vitës kam pas hapësirën LDK. Të më thonë, po unë tash nuk e kom lidhur kur PDK-n. Më thonë që PDK-ja është ajo e mira e Kosovës, sepse edhe pse PDK-ja më kanë thirrë mu me telefon, vetë tash më thonë, më ka thonë apo vjen PDK-s së spëtle Isa Mustafa. Vetë tash më thonë, që cili numër po dën ti me pas në Partitë Demokratike, dhe unë i kom thonë, o ti tash më thonë, atë jaronin tën që rrin ti Slavisa Petrovića, që shkojmë me të bona, me ty zbona. Dhe thotë, këto janë ato që kur dën ti me qendru stoikisht në qendrimet tua politike, dhe dën me bo ndryshimet që ndrën aty ku je, dhe nuk del që me kërku mbështetjen e një lëvizje tjetër për me bo ndryshime në parti tone. Po, dhe a mendoni në fakt që janë pikrisht votuesit e përkrasit e Vjosa Osmani që abstenuan të diele në zgjedhjet 29 nëntorit në Podujeve dhe me një farë mënyre nuk e votuan kandidatin që ishte i Lidhje Demokratike të Kosovës Rudari, po votuan për Zotin Bulliqi. Problemi është kështu, sepse Nesmir Rudari ka qenë pjesë e LDK-s. Dhe më thonë, ai nuk është kuadrë e vetëvendosjes, asë nuk është kuadrë e PDK-s, sepse gjitha tjera, për posë Nesmir Rudari që është kuadrë e LDK-s, që ka dojnë në levizin vendosje, gjithë tjertë janë kuadrat PDK-s, që kanë hynë në levizin vendosje. Dhe të të, dhe të posë pasysh këtu, Nesmir Rudari me qëndrimit e ti rrëth 8200 hektar tokë që e ka pasur